Hotelet përgjatë Bregdetit të Antaljas në Turqi, një destinacion mjaft i frekuentuar nga turistët, janë duke u përgatitur për të rifilluar aktivitetin me kapacitet të plot pas shumë muajsh ndalese, si rezultat i pandemisë së COVID-19. Hotelet janë gati, pishinat u rimbushën dhe pushuesit janë të mirë pritur, por duke respektuar rregullat e distancimit social. Kemi qëndruar mbyllur për afërsisht 20 muaj, na gëzoi lajmi që Rusia hoqi kufizimet me vendin tonë. Pasi 70 deri në 80% e klientëve të hotelit janë qytetarë rusë. Heqja e kufizimeve graduale nga shtetet e Europës na jep akoma më shumë shpresë për pjesën e mbetur të sezonit turistik të këtij viti. Mbretëria e Bashkuar dhe Franca e vendosën Turqinë në listën e kuqe, ku të gjithat ata turistë që kthehen nga ky shtet janë të detyruar të qëndrojnë të karantinuar, ndërsa Rusia pezulloi fluturimet në muajin prill. Mendoj se heqja e kufizimeve me Turqinë është mjaft e vonuar. Nëse këto kufizime u hoqën me shtetet të tjera, si Spanja apo çfarë do shteti tjetër, nuk mund të përjashtosh Turqinë, pasi njerëzit kanë nevojë për vizitorë dhe turistë si ne. Përndryshe vendi rrezikon kolapsin. Frika e një sezoni tjetër veror pa turist, bëri që qeveria turke të vendoste kufizime në të gjithë vendin, por turistët u lejuan të lëviznin lirshëm. Për të favorizuar turizmin, Turqia i dha prioritet vaksinimit të stafit të hoteleve, ndërsa Ministria e Turizmit shpërndau një video promocionale,